e madhe historisë shqiptare është shpallja e pavarësisë së Shqipërisë. Ismail Qemali është kaq i madh, sepse me emrin e tij është i lidhur një fund, dhe është i lidhur një fillim në historinë shqiptare. Fundi i pushtimit shumë shekullor otoman dhe fillimi i pavarësisë Shqipërisë dhe i lirisë i përpjekve për lirie pavarësisë shqiptarëve në përgjithësi. Si krijuesi i Shqipërisë, ai hynë në radhën e personaliteteve që kanë ndryshua historinë politike të Ballkanit. Për të bërë çka do të bëhet në historinë e popullit vetë, e kishin përgatitur nëna natyrë dhe historia. Ai, Ismail Qemali, pra, ishte i mençur dhe i dinitetshëm, i vendosur dhe i zemërgjer, i guximshëm dhe i matur, i parimshëm e larkëpamës. Gjykimi i tij i qartë, sjelljet e tij të avashta dhe gojtaria e tij për shtypje bërëse e bënin si për orë dhe ma gjepsës personalitetin e tij. Me veprimin e tij të njësuar, ai ishte zotruesi i situatave. Zë dhe si e thonë ata që e kanë njohur, ku do ishte zotria i kohës? Në pozitë të lartë, a pa të, i pasur a i varfër, i adhuruar a i shpërfilur, i mbrojtur a i dënuar, në dheje a në mërgim, të gjitha këto i ka provuar, a i ku do ishte a i Ismail Qemali? Të dhënat që dihen për jetën dhe veprimtarinë politike e shtetare të Ismail Qemali, kujtimet e tij dhe kujtimet e tjerëve për të, e kallëzojnë njeri me formim të gjithanshëm dhe me kulturë të gjerë, çfarë ishin pothuajse gjithë intelektualët shqiptarë të lindjes kombëtare. Megjithse politika dhe diplomat në një perandori në cilin sundonte despotizmi oriental, me bindje e me sjellje, ai ishte demokrat liberal. Marrveshja ishte mjeti i tij politik, do të thotë dialogu. Toleranca ishte mënyra sjelljes së tij. Humanizmi ishte etika e tij. Demokracia liberale ishte koncepti i tij për shtetin dhe për shoqërinë. Me bindje të tilla, demokratike e liberale, cilat ishin bërë shkaku i përndjekjeve ti në përadorin otomane, Ismail Qemali do të hyjë në lëvizjen kombëtare për krimin e shtetit shqiptar. Por bindjet që kishte dhe cilësit me cilat shquhej do të bëjnë shpejt prisin e kësaj lëvizje. Si edhe ideolog të tjerë të lindës kombëtare para ti që kishin vdekur në mëngim, një kohë edhe ai do të mendoj për zgjidhjen e çështjes kombëtare shqiptare përmes autonomisë në zgjirin e perandorisë otomane, por të perandorisë së shqendërzuar në federatë kombëve, mendonte ai. Do të mendoj kështu, sepse dinte se disa nga fuqitë e mëdha, e sidomos Britania e Madhe, ishit interesuara që kjo perandori të mbahej si një nga faktorët për ruajtjen e baraspeshës së fuqive të mëdha. Evropa ndërkaq po i afrohej luftës botërore, kurse tronditjeve që do të sjell ajo po afrohej edhe perandoria otomane. Kur do të bindet se kjo perandori po përmbysej dhe se me përmbysjen e saj mund të përmbysej edhe shpresa shqiptarëve për krijimin e shtetit vetë, kur do të bindet se fqinjet Ballkanit me luft do t'i coptonin tokat shqiptare, do me thënë, kur do të bindet se qasti historik për veprim të vendosur historik kishte ardhur, sot, jo dje, jo nesër, Ismail Qemali do të zëvendësoj idejën e autonomisë me idejën e pavarësisë Shqipërisë. Njëkohësisht, ai do të ndryshoj edhe idejën për mjetet që do duhet përdoreshin për realizimin e asaj pavarësie. Në vend të luftës politike, si mjet i vetëm deri në atë moment, ai tani do të kërkojë luftë armatosur si mjet kryesor tani e tutje. Rrjedhimisht, veprimtaria e tij përqendrohet e para në bashkimin e gjitha forcave mendore,
morale, veprose, komtare për atë luft. Dhe e dyta, në sigurimin e mirë kuptimit fuqive të mëdha për kërkesat shqiptare. Gjeniu i tij politik e çmon se ajo më e dëshëruara, më e mundshmja, tani ka mundësin të bëhet e realizueshme. Dhe me 28 nëntor 1912, a i mbledhë në Vlorë, kuvendin kombëtar, i cili shpallë pavarësin e Shqipërisë në gjithë tokat shqiptare, i cili zgjedhë qeverinë e përkohshme, dhe i cili kuvend e zgjedhë atë Ismail Qimarin kryeministër të saj. Ky ishte shtetë, ende pa kufi, pa forca trendit, pa ushtri, po thuj, pa administratë kombëtare, pa ekonomi, pa financa, shtet pa kushte shteti. Por ky shtet i përsa lindur, me gjithate, kishte dinitetin politik, juridik dhe moral të shtetit. Institucionet e ti shtet formuese, kuvendi dhe qeveria, ishin sovran në një pjesë, sa dhe e vogël qoftë ajo pjesë, të Shqipërisë së ardhshme. Qeveria përkohshme, me në krye Ismail Qimalin, do të zbej çmos që Shqipëria të shtrihej deri atje deri ku ishin kufit e saj etnik, dhe që të jetë vërtet e pavarur dhe e qëndrueshme. Për fakt keq, do të shkruaj Ismail Qimalin kujtimet e tij, ashtu siç ndjek njerëzit e veçuar, fatit tragjik ndjek edhe popujt. Atë ditë të madhe, me 28 nëntor, kur fillon jeta e Shqipërisë së pavarur, atë ditë fillon edhe ecja e saj, e krijuesit saj dhe popullit saj në përmundime. Shqipërisë do t'i shkaktohen të këqija, cenime, peripeci për fqinjve balkanik, për disa fuqive të mëdha evropiane, prej klasës e vetë politike, prej trashtinës njërzore, budalalukut njërzore, pra. Lufta balkanike dhe me njëherë në vazhdim të tyre lufta botërore, në të cilin për interesat kundër të atë fuqive të mëdha e të tëmprojturve tyre të vegjel do të derdhet aq shumë gjatë, do të shtojnë numrin e shkaktarëve të peripecive të Shqipërisë e të tragedive të shqiptarëve. Konferenca ambasadorëve në Londër do të sjellë dëshpërim të madh populli shqiptar dhe Ismail Qemalit. Jashtë kufive të Shqipërisë, ajo do të lërë më shumë se gjysmën e trojeve shqiptare dhe më shumë se gjysmën e popullatës shqiptare. Serbisë, Malit Zi dhe Greqisë, që kishin ushtruar dhune, terror, të pa më parë, ndaj shqiptarëve, që kishin bërë pastrime etnike në tokat shqiptare, do t'jepen fushat më dillore, burime të lumenjve, qytetet më zhvilluara shqiptare. Seç për masa ka pa përgjegjësia historike e fuqive të mëdha në këtë konferencë, shihet në rastin e Kosovës e të Maqedonisë. Ato do t'i jepën Serbisë, edhe pse numri i serbëve që jetonin aty ishte pothuaj i padukshëm. Në rastin e Çamrisë, ajo do t'i jepet Greqisë, edhe pse shqiptarët aty ishin shumice madhe etnike. Dhe në rastin e Plavës e Gucisë, Hotit e Grudës, e Ultinës e Liçenit Shkodrës, ku Malazeza tërë gati se nuk kishte. Por, as me kaq fqinjit balkanik nuk do të knaqen. Serbia i vazhdon përpjekjet për dalën detë për mes Shqipërisë, dhe një kohë mban të pushtuar një pjesë të saj jo të vogël. Mali i Zi, me gjithsej 220.000 banorë, bën çmos të rikthej Shkodrën dhe gjithë Ultinën e Liçenit e saj. Greqia nuk heqdor prej sunimeve për përshtrirje sa më lartë në veri. Italia bën politikën e pushtimit të Vlorës, e të Sazanit dhe të vendit së Shqipërisë nën protektoratin e saj. Rusia e Franca, madje dhe Britania e Madhe,
shtet i shpresë i Smalqemalit, shikojnë si ta bëjnë Serbinë sa më të madhe, kurse Franca nuk do të ngurrohej ta shpërblej Greqinë me qytete shqiptare, si fjala vjen me Korçë. Turqia e fyer në dinitetin e perandorisë së shkatëruar, do të provojë të ndeshkojë shqiptarët që kishin marrë guximin të shpallnin pavarësinë. Esa të pashtëptani, kryon kunder qeverinë e Durrës, zhvillon fushat hapur me shpifje, intriga, djallëzore, kunder Smalqemalit të madh, dhe vijet në shërbim të Serbisë si një prej tradhtarëve më të turpshëm në historinë shqiptare. Anarkia e mbrendshme, varfria, analfabetizmi i shtrirë dhe zia e bukës bëhen po ashtu rrezik për Shqipërinë dhe për qeverisin e saj. Fati i Shqipërisë dhe i babait të saj Smalqemalit ishin bërë njësh. I gjetur në trysninë e fuqive të mëdha për arsye se dëmtë të ishte subjekt e jo objekt i historisë, i braktisur nga bashkëpunëtor arrivist, i pakuptuar nga një pjesë e madhe e bashkëkombëse, i pakuptuar nga një pjesë e madhe e bashkëkombëse, i shpërkfolur e i përndjekur nga zogori mediokritetesh që ndjejnë knasit madhjen për mbysin e gjenive, i lodhur nga mosha, i pushtuar nga një mosbesim për mundësin e ndryshimit shpejt të gjendjes. Smalqemalin më në fund rishtazi me rrugën e mërgimit, si njëri që nuk dorëzohej lehtë, ai me gjithatë do ta vazhdoi luftën për Shqipërinë atje ku kishte filluar, në qendrat politike evropiane. Kjo luftë e tij tani nuk do të zgjasë shumë. Perdja në fund të dramës së tij jetësore do të bie me 26 janar 1919. Vdes trupërisht. Shqipëria me kufit caktuar në konferencën Londrës me 1913 do të mbahet, por drama shqiptare do të vazhdojt luhet gjatë gjithë shekullit 20. Jugosllavi dhe në Greqi, në Kosovë, në Çamri, Maqedoninë, Malzi, Luginë Preshevës dhe si pasoj e kësaj natyrisht në Shqipërinë shtetërore. Por ideja e madhe e Smalqemalit, ideja gjithë delegatëve të kuvendit të Vlorës, që me 28 nëndorë 1912 shpallën Shqipërinë në vekte të lirë të mëzvarme, në të gjitha trojat shqiptare, do tjetë ajo fuqia, pra ideja atyre, do tjetë ajo fuqia që do të levizë gjatë gjithë shekullit 20, e që po e levizë dhe sot historinë e popullit shqiptar. Fryti i kësaj fuqie që e ka levizur historinë shqiptare, do tjetë ushtria çlirimtare e Kosovës, e cila me luftën e saj heroike dhe me përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e të forcave të NATO-s, më në fund do të çlirojë Kosovën, sërbëra kujtyre është komtare, kështu është bërë pjesërisht, por qofë se historia u ka dhënë të drejtë dhe ideja atyre komtare, Shqipëria sot etnike, sot është bërë vetëm pjesërisht, mund të besohë, mund të shpresohë, se ajo pashmangshëm do të porfi sot, si profet i madh i Shqipërisë etnike, çfarë do të jetë ajo nesër pa dyshim. Si demokrati liberal që i filloi qeverisjen demokratike në jetën kombëtare dhe si njeriu që dhuntin e tij politike, gjeniun e tij politik e përdor në më të ndenjë punë vetëm e historinë e popullit shqiptar, është e kuptueshme prandaj pse populli shqiptar, njerëzit e thjeshtë me të cilët është
përnjësuar ai vazhdimisht, e kanë vlerësuar aq bukur e aq shumë, kur misionin e ti e kanë kënduar në vargjën, shumë vargje, dy prej cilave flasin sot gjitha tjera. O ti, je Ismail Qemali, pas teje vjen historia. Dhe historia e kombit shqiptar ka pas ti vërtet, duke ngritur, duke ngritur dhe duke sill në fund. Alën e ti dhe për tër kontributin e dhënë në historinë dhe kulturën moderne të Kosovës. Tani, zonja dhe zotri, ftojmë para jush kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotri Hashim Thaçi. Të ndërë përfaqësues të bashkësive fetare, më lejoni që në emrin tim personal dhe të qeverisë së Republikës së Kosovës të ju përshëndes në këtë akademi me urimin e 100 vjetorit të pavarësisë. Zonja dhe zotrin, vetëm 2 ditë na ndajnë nga ngjarja më e madhe e historisë e popullit shqiptar përgjatë tërë ekzistencës e tij, shpallja e pavarësisë së Shqipërisë 100 vjet më parë. Me 28 nëntor 1912, Kuvendi i Vlorës me praninë e delegatëve të shumicës së viseve shqiptare shpalli pavarësinë e Shqipërisë duke nënkuptuar tërë viset ku jetonte dhe vepronte popullësia shqiptare. Në qytetin e Vlorës prokurorizoi përpjekja e kombit shqiptar për të dalë nga robëria shekullore në rrethana të ndjeshme politike në fillimin e dekadës së dytë të shekullit 20. Shqiptarët i shpëtuan zhdukjes dhe asimilimit bazuar në originalitetin e racës, gjuhës, traditave, grupimit etnik kompakt, karakterit dhe individualitetit që shquante mes kombëve të Ballkanit. Pas epokës së Skënderbeut ishte rilindja kombëtare si lëvizje kulturore, politike dhe emancipuese që formsoi edhe më shumë dijen kombëtare të shqiptarëve. Kjo lëvizje krijoi organizatën politike dhe ushtarake lidhur me Prizrenin me 1878 që intensifikoi përpjekjet për mbrojtjen e territoreve shqiptare. Shpërbërja e perandorisë osmane krijoi rrethana të reja në Ballkan dhe rrezik të ri të optimit dhe ndarjes së tokave shqiptare dhe me tutje. Edhe në këtë kohë nuk mungoi vizionariteti politik dhe veprimi luftarak i shqiptarëve për mbrojtjen e qenies së tyre kombëtare dhe gjeografike. Ismail Qemali, Hasan Prishtina dhe përfaqësues të tjerë me ndikim reaguan me zgjuarësi, guxim dhe pjekuri. Ata vepruan në rrafshin diplomatik dhe ak, organizuar rritja në njësë vërshtare dhe që në rekos tretë virata hegemone të shteteve të reja të Ballkanit nuk ishin të ndalur. Në rrethana të vështira, lëvizja politike kombëtare shqiptare kishte përpunuar ide për fatin e tokave shqiptare dhe tash kjallqyshum edhe akademik Qosja edhe i ndërruari Dëmaqi se midis opsionit të autonomis brenda për andurisë osmane dhe opsionit vullnetit të qytetarë shqiptar pavarësis fiton i dyti Shqipëria bëhet e pavarur.
Patriotë shqiptar të prirë nga diplomati, bushtetasi, ideologu dhe burri Urt Ismail Qemali, kuptua se kishtë ardhë momenti sublimit të aspirata dhe synimet të botës shqiptar. Me 28 nëntor, 1912, një politik të jashtme të paqes, neutralitetit dhe ekuilibrit rajonal, hodhi themelet e arsimit kombëtar, profilizoi drejtimin perëndimor të kombit shqiptar, për të ruajtur unitetin kombëtar dhe politik në një moment të ndjeshëm. Ismail Qemali, me vetdijen e pushtetasit, koherem dhe parimor, dhe për të ikur lojra që ndonin u tërhosh nga jeta politike e vendit të ti. Deri në vdekje, në botën e jashtme, në vendet përëndimore, Ismail Qemali nuk e ndari asnjëherë punën dhe aktivitetin për të mirën e Shqipërisë. Për frymën përëndimore, që parapëlqyën të melusit e shtetit shqiptar, që në vizitet e Shqipërisë e pavarur, mjafton të shihim paragrafet e memorandumit të 2 janarit 1913. Antarët e delegacionit shtetëror, Rasit Dino, Mehmet Konica, Filip Noga, ministrit i jashtëm të Anglisë, Edward Grey, që ishte njëkohësisht edhe kryetari i konferencës ambasadorëve të fuqive të mëdha në Londër, i shkruanin: në qoftë se Shqipëria nuk mund të shkojë pas kombëve të perëndimit, në vrullin e admirueshëm të përparimit e të qytetërimit të tyre, arsyet e kësaj pasngelje duan kërkuar në kushtet jo të favorshme që rrethonin atë. Populli shqiptar ka vuajtur në sundime të huaja, ai ka bindjen se meriton të radhitet ndër kombet e perëndimit, të cilët ai shpreson se do ta ndihmojnë këtë tokë që nuk kërkon vese begatet. Zonja dhe zotrin, sot, kur nderojmë themeluesin e shtetit shqiptar, nuk kemi se të mos rekapitulojmë fatin historik të trojeve që mbeten jashtë Shqipërisë. Nuk ka epitet të jashtë Shqipërisë londineze, nuk ka epitet politik për mua me kundërthenës dhe negativ se shpreja Shqipëri londineze. Kjo për faktin që Londra është thelbi anglosaksionizmit, metropol diplomatik, politik, kulturor dhe administrativ, në të cilin përpunimi dhe mishërimi i demokracisë nuk ka lejuar kur të shfaqet asnjë lloj ekstremizmi diktatorial apo monist. Kosova, ajo që kishte dhënë kontributin themelor për pavarësinë e Shqipërisë, me këngëritjet e ideuara nga Sam Prishtina dhe shumë viset e tjera, kishë mbetur jashtë Shqipërisë. Prandaj, të ndëruar të praneshëm, zonja dhe zotrin, sot, ku kujtojmë 100 vjetorin e pavarësisë e Shqipërisë, ngritjes e flamurit kombëtar, ku kujtojmë themelusin e shtetit shqiptar, Ismail Qemalin, kujtojmë ideologun Hasan Prishtina, kujtojmë Gjeneralin e pavarësisë e Shqipërisë, Isa Buletini, kujtojmë njeriun që i dha fuqi dhe energji gjithmonë lëvizjes kombëtare dhe pavarësisë e Shqipërisë, Luj Gurakuqin. Kujtojmë njeriun që s'u ndal kur në rezistencë për lirinë e trojeve shqiptare, Bajram Curin. Kujtojmë Azemin dhe Shot Galicën, që s'u ndalën kur në përpjekje për lirinë e shqiptarëve. Kujtojmë Shaban Pollushën, Mehmet Gradicën. Kujtojmë gjithë ato gjenerata që sakrifikuan për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Përpjekjet e shqiptarëve jashtë Shqipërisë si shtet janë përpjekje për liri, pavarësi dhe bashkim. Dhe këto themele u vunë edhe pas luftës së dytë botërore nga simboli i rezistencës kombëtare Adem Temaçi. Për të vazhduar, me rezistencën e viteve 1968, pra kujtojmë atë gjenerat që kërkoj Kosovën, Republikë dhe Bashkim Kombëtar.
kujtojmë gjeneratën e vitit 1981, kujtojmë Jusuf Gërvallën, kujtojmë Rëgjep Malën, Nuhi Berishën, kujtojmë rezistencën e studentëve të viteve 81, 89, 90, Afrim Zhitin, Fahri Fazliun. Kujtojmë të gjitha ta njerëz që u grumbulluan si kur ndo njëherë më parë, u bashkuan në rezistencën gjithë qytetare 90, 97, 8, për të kulmuar më rezistencën me projektin më kulmor, më madhështor në historinë e shqiptarëve me themelimin, me luftën, organizimin dhe fitoren e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Prandaj, sot kur kujtojmë 100 vjetorin e pavarësisë dhe ngritjes e flamurit kombëtar, kujtojmë gjithë dëshmorët e lirisë që ranë për një shekull të tërë. Kujtojmë veteranët e luftës, kujtojmë invalidët e luftës, kujtojmë familjet e dëshmorëve dhe gjithë ata njerëz që sakrifikuan për lirinë e Kosovës. Sot kujtojmë rezistencën to hyrë vite. Por, duhet flasë pak edhe si historian, kryeministër, jo si kryeministër historian, ne paguam edhe çmimet e deformimeve në lëvizjen tonë. Ishte fat për kombin shqiptar që në vitet 1924 kishëm një lloj demokracie në Shqipëri, një lloj pluralizmi në Shqipëri, partitë ndryshme politike, idetë ndryshme. Vitin 24, 20-25 nuk ishte demokraci. Dhe pikrisht kjo për ju, që nuk ishte demokraci në Shqipëri, ishte një për ju që i hapi edhe hapsir një rrethone të pafavorshme për kombin shqiptar. Unë personalisht mendoj se sikur në këtë periudhë të vazhdonin shqiptarët për të zhvilluar atë lloj demokracie vestare, edhe në këtë periudhë Shqipëria do të ishte demokratike edhe në vitet 40-45 edhe me tutje, dhe Shqipëria do të ishte orientuar drejt, do të ishte orientuar ka bloku përëndimor dhe shqiptarët do të ishin në një shtet. Sepse është dashur që të pritet nga viti 1924 deri në viti 1991 që në Shqipëri të ketë demokraci. Dhe kjo nuk ndodhi nga të tjerët, kjo ndodhi edhe nga lëshimet të cilat i bëmë dhe nesi kom. Por si do që tjetë, neve gjithmonë në mbajti gjallë optimizmi, shpresa dhe besimi për jetë të lirë, për zhvillim, për progresë. Dhe sot, ka të tilë që në tonë se i keni dy shtete. Dy shtete ne nuk i bëm me dëshirën në tonë. Ky është realitet. Por më me dëshirë dhe shumë më mirë do të jetonim në një shtet të vetëm brenda familjes evropiane. Prandaj duke falendëruar juve për pjesëmarrjen, dëshironi që në këtë periudhë të rëndësishme për kombin ton, duke festuar pavarësinë e Shqipërisë, 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, duke festuar ngritjen e flamurit kombëtar, uroj gjithë shqiptarët, kudo që janë, që të festojnë me dinjitet dhe krenari. Këto janë momentet e shqiptarëve. E armia ju takon shqiptarëve. Urime, suksese, fund të mbar të gjithë. Falemderojmë Kryeministrin e Republikës së Kosovës, Zotri Hashim Paqin, me urimin që për vjetorët e ardhshëm të vendeve tona t'i presim në gjirin e Bashkimit Evropian. Ndërsa tani, para jush, për nder të ditës së flamurit, juftojmë t'i ndjekim